dhe u qoj bërë prej një kryer redaktorës dhe këna tjetë që brenda nasës asë kështë nuk s'kon siri për shtakt se në fotografi për një moment unë zunjë një fëmijë duke morë një liber dhe tha këshurit të qëllëpsira që shi përgatisin njës për shkun siri që është diçka. Po jo, kjo lloj logjike ndëlidhjes, domethënë shpëndohesh një fletushkë që flet për do thot gatishmërinë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam për të qenë njëri i paqes, edhe mirëkuptimit, edhe bashkëjetesës, edhe debatit, dialogut, domethënë për ta ndëlidhur domethënë me shkuarin e Sirif, edhe ofendimi, domethënë përdorja e ofendimit në këtë formë tregon do thot mungesën do thot e para profesionalizmit, e dyta mungesën njerëzores, e treta domethënë një anshmërisë të te i dukshme, ekstremikisht në më të qartë, për kretë njerëz, në më thonë se personin fjallë, në më thonë, nuk është e gashme për jetu në situata, në më thonë, të diversitetit dhe mendime ndryshme, për e do të imponon konen verhojgjës të një mendimësis. Dhe kush nuk mendon si une është armiku jem, në më thonë, kush mendon si une ka hapsin këtë vend. Më në vendet se kjo vëmëtëri ishte kundërta, dhe efektet se janë kundërta të asoj që ajo, dhe më dhonë, e supozonë dhe paragjukon. Ata, nëse njojnë, dhe më dhonë, figurën dhe fenë islamë, ata do të lidhet me hoxhallar të vendit, që u dëshmu me faktit argumente se ata kanë qenë më të zëshmit për të ndalur dhe para ndalur i njën për të shku në vendit e vatët e krizës dhe luftës. Por, në këtë formë, ata kështu kur veprojnë, faktisht i ndihmojnë teorit, dhe më dhonë, e marginalizimit, me marginalizim, dhe më dhonë, normalisht edhe i riu i cili është i shkaktuar padrejtësi në të drejtën e shkollimit vajzave me shami, i shkaktuar padrejtësi në mungesë të mësimbesimit për shqiptarët në Kosovë, kurse serbët në shkollat e veta e kanë sepse ato veprojnë me ligjit e Serbisë brenda Kosovës, edhe paguan, domethënë pritjet që japim në lëndën e mësimbesimit prej buxhetit të qeverisë së Kosovës, ata janë përballur me padrejtësi në mungesë të hapësirave të mjaftueshme për faltore, domethënë xhamia, sipas nevojave që i kanë. Edhe është shumë normal për me kërku, edhe në mungesë të pasis qasje të drejtë në mediat e informimit, si të mështë të publike, në përjashtime që u bonë në mediat dhe më dhënë private, në ofendimet publike, se kështë ofendim publik, dhe më dhënë të shkrimet e rritet e social janë publike, më nuk janë private, atëherë ti vetë për e qënë, ti për e përjashton, ti për e detyron, ti për e kahin, ti për e qënë atona, nëse dukët du të më bërgosh, për kësi punët du të më bërgosh këta, që me bërën kështo, që ja mbyllin gjdo hapsirë edhe mundësit veprimit normal në këtë vend, edhe ajë më do të pas të me gjithë vendën. Sikur se ajë që shkën në Hungari, sikur se ajë që shkën në Siri, bot i barabartë, sëse ajë shkën në Hungari se s'ka kushte për jetë, edhe ke shkën në Siri se s'ka kushte për jetë normale në këto vendë. Andaj, sa më shumë që demokratizohet Kosova, sa më shumë që institucionalizohet Kosova, sa më shumë që funksionën ligjë për të gjithë në barabartë, do të ketë shumë më pak njerëz që do të apërgjisin Kosovën edhe shumë më shumë që do të lejohen më shumë për Kosovën sa këta që do të mohon për agendat caktume edhe për ndihma do të mohon ekonomike të projekteve të tyre lansojnë kësi lloj qëndrimesh. Mi kërën shumë bukur edhe pas ka thonë që do të kurzinjet në Serbë 13 kg eksploziv që vëtë zoti Gavrish Slobodan ku në shien disa qëtëtorë të qkep libra bas një fehe që në qëpsira. Po, do të na akoma kena problem, do në përgjësi me punën e raportet tona me ish, do të të okupatorët e Kosovës edhe kriminalt që kanë kriju, do më thonë, me 10.000 viktima. Dëshmu, faktisht, i ki një popull, një shtetë, një kast politike që ka qenë pjesmarës në luftën Kosovë, edhe në Balkan përgjësi. Ti mundosh, kjo është raportet normale me to, përshka, do më thonë, të harëm kalume. Në anën tjetër provonti armik nga populli jot, edhe nuk kursen term ofendus në nëshmus pa e përdorë këmë dojtive. Pa ku një fakt dhe argumente. Këtu me fakt dhe argumente, përsëri ruan një nivel normal të komunikimit, ose nivel gentleman, gentil të komunikimit. Kjo është paradoks në vetës, është e pa kuptim dhe mund të është. A jemi në shqiptar, këta janë shqiptar, a flasim për shqiptar, a kanë galë në shqiptarëve, a thu janë, dhe më dhonë, njerët që flasin Shqipë, apo mi po mendjen e dhe zemën e kanë dikon tjetër. Dhe këto paradokset, dhe të kryen frustracionën në Kosovë, konkretisht Kosovë, po atë shqiptarën përgjithësi. Dhe janë, dhe më dhonë, që edhe shumë njerët menë, që në Maqedonië dhe në Shqipëri, e vërenë, dhe mund publikisht e kanë thonë disherë. Këto loj matje me dy arshinet e ndryshme, ka shqipë fenomeneve që ndodhin Kosovë,
nuk janë ndobit Kosovës. E shtojnë frustracionin. Edhe e ndihmojnë destabilizimin. Edhe kjo do tjetë dëmohon me pasoja fatgjate të rinje, sepse rinje popullit ton më nuk mund të kontrolohet në përmes një portalit lajmeve ose një TV që ti e ki. Sepse rrjetet sociale sot luajnë rolin më të madh se sa një portal lajmesh ose një gazet ose një TV që e ka dikush. Ata kanë më shumë se një burim të informimit. Edhe debati i lirë që ndodh pas me shtreseve në rrjetet sociale krijon domthonjë një mendim më kritik edhe më të pjekur, edhe më të pavarur. Nuk mundet media si të kaluamën me kriju dominancë në mendjen edhe opinionin e njerëzve ose me formuar si të ata vetë. Për kundërshtim të rrjetet sociale janë media alternative dhe ata ofrojnë domthonjë jo vetëm një pamje edhe tjetër, por një pamje edhe 10 pamje tjera. Edhe njerëz që janë sot shumë më të begatshëm me informim se sa të kaluamën. Që domthonjë në të tjetër kryeredaktore një gazete ose kryeredaktor me një program lajmesh, TV private, TV publike, asnjëherë ata domthonjë nuk mund të marrit me formu mendime njerëzve dhe me insistu me dominu në atë formim. Bile bile ata vetë me humbin, do më dhonë, i humbin shikues ose ndjekës e vetë. Për shumë, kur janë një anshëm, edhe ajo veç vërej e qarë në shumë moment, në shumë raste, e humbin, do më dhonë, një pjesë të matë lezuesve objektiv dhe të pa anshëm. Për kështë ka vërej të disa portale, në momenti kërë ju bjerë shikoshmeria, atë lansojnë një skandal ose një temë pozitive me kondacion fetar për të arritë domthonjë shikueshmërinë dhe për të arritë atë nivelin që ata kanë si synim në vetin domthonjë ta keni mesatare në klikime ose në shikueshmëri. Dhe kjo tregon se domthonjë ku ata u humb klientela për shkak domthonjë një anshmërisë mundohen me një lloj balancimi. Kjo tregon se një anshmëria më nuk është mjet i ndikimit, por kundërshtisht është mjet i largimit nga qendra e ndikimit. Edhe sa më je i shumë anshëm në konstatimet tuaja, sa më shumë do të jesh i besueshëm në ndjekësit ose lexuesit e tu. Sa më një anshëm do të jesh, as më pak i besueshëm, edhe do të nuk është e dobishme as për ata, as për shoqërinë tonë, domthonjë një lloj e tillë trajtimit të fenomeneve dhe dukurive.